Shëndetje dhe mirë se erdhet në edicionin informativ të lajmeve të orës një mbëdhjet në RTK. Presidenti i Shqipëris, Bajram Begaj nesër do të qëndroj për vizit zyrtare në Kosovë me rastin e fillimit të mandatit të ti. Begaj i në Kosovë me ftes të presidentës Osmani, e cila në orën 10 do të apres presidentin Begaj me ceremonit më të lartë a shtetrore në sheshin Ibrahim Rugova në Prishtin. Pas ceremonisë së pritjes, presidentja Osmani i zhvillon takim me presidentin Begaj, si dhe në fund të takimi do të kënë deklaratë për bashkët për medje thuët në njëftim. Jave arshme pritë të takoj në Bruxelles, Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe Presidentin e Sërbis Aleksandr Vucic. Në medje ka pasur raportime se këtë takim, përveç se temave si reciprociteti, asociacioni, do të trajtoj edhe temën e të pagjeturve. Për këtë qështje në RTK ka foljur Andin Hoti, i Komisioni Qeveritar për personat e zhdukur, i cilin e të njëtën ko përfarson delegacionin e Kosovës për bisedime për qështje në personave të zhdukur. Unë nuk mendoj që do të ketë ndonjë në shkrim të deklaratës dhe nuk mendoj që do të ketë ndonjë e, diskutim, sepse nuk ka që ka diskutohet aty më kërkesat të i kemë pas të qarta, ndaj, ndaj pole sërbën dhe ndaj Bruxerit, të të njejt atë janë refuzu e, për arsye të kota, më falë që po, po shprejmë kështu nga, e, nga Serbia dhe unë nuk besoj që do të ketë ndonjë progres aktualisht në deklaratën që është, është të sa në Bruxelles. pas disa takime në Bruxelles nga shtatori i vitit të kaluar deri më tani dhe e, në deklarat kanë qenë disa paragrafe, në deklarat kanë qenë disa çështje kemi mbet e, tek 2-3 çështje të fundit, mirë po çështje që ne nuk mund të nuk mund të rihiqemi, nuk mund të shojmë pe sepse ndrysh do të do të nuk do ta trajtonim dinitetshëm në radhë parë e viktimën, dhe nuk do të të regonim historinë ashtu si, si që edhe ka ndodhë. Dihet më publikisht qështja kryesore, problemi kryesore është termi përsonat e zhdubur me forsë, për cilën Serbia po ban problem, dhe përse unë e kam thënë disa herë, Serbia po e ban problem në Bruxelles, mirë për nuk e ka bo problem para disa vitësh, kur e ka ratifiku pikrisht këtë term në kombet e bashkuar dhe kur raportan pikrisht për këtë term në, në konventën të këmëtarë për personat zhdukur me forës në kombet e bashkuar, Sërbia i cila vazhdojnë të mbajtë të fsheura krimet e kryera në Kosovë, ka zhvilluar edhe një propagandë të ashë për kunder shqiptarve duke i akuzuar për krime lufte e trafikim organësh. Por së fundmi, Shqipëria i ka kërkuar edhe zyrtarisht këshillit e Evropës të shpal të pabazuar raportin e ishtë senatorit Dikmarti, i cili akuzon të ishtë drejtuësit e lartë të ushtrisë qërimtare të Kosovës për krime lufte. Tre javë pas miratimit në parlament, Shqipëria i kërkon zyrtarisht asamblejës parlamentare të kshilit Evropës të rishikoj rezolutën e dikmartit. Kryeministri Edi Rama thëkson se Shqipëria i ka kërkuar zyrtarisht asamblejës parlamentare të kshilit Evropës të rishikoj rezolutën 17.82 vitit 2011 dhe të shpallën të pabazura, akuzat për trafikim të palit shumë të organeve njerëzore gjatë luftës qlirimtare të Kosovës. Në dritën e zhvillimeve të kësaj dekade, fakteve, provave dhe informacioneve të përdicuara, si kurce edhe fale angazhimit, ga dishmëriz dhe bashkëpunimit plo të plotë të Shqipëriz dhe Kosovës në shërbim të sëvërtetës dhe vendosis e drejtsis, raporti famkeqi dik martit nuk mund të gëzoj më rezolutën mbështetës e në fuqi. Kuvendi Shqipëriz ka për cilë zyrtarish në kshilin e Evropës rezolutën mbi pa bazu shmërin e pretendimeve për trafikimin e palitë të organeve njerëzore në Kosovë dhe Shqipëri, miratuar unanimisht në kuvendin e Sh Shqipëris më njës të një korek të këti viti. Rezoluta u është dërguar vende vantare dhe atyre me statusin e vëzhgusit të kshilit e Evropës, sekretarës e përgjithshme të kshilit e Evropës, Komitetit të Ministrave të Kshilit e Evropës, Presidentit dhe zëvendës Presidentve të Asamblesë Parlamentare të Kshilit e Evropës, Sekretarës e Përgjithshme të Asamblesë Parlamentare, Komitetit për Qështjet Politike dhe Demokracinë Asamblenë parlamentare të Këshillit të Evropës, Komitetit për çështjet ligjore dhe të drejtat e njeriut në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës ka shkruar Rama. Rama shton se Shqipëria i kërkon Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës të realizojë një raport vijues dhe si rrjedhoi një rishikim thelpsor të rezolutës 17/2022. Shqipëria riafirmon vullnetin e palëkundur për të ndihmuar drejtsin e për të mbështetur gjdo përpjekje që synon të zvulloj të vërtetën dhe e konsideron këto nismë shprejhe kuptim plot të këti vullneti. Liria ka një emërë. Lavdi UQK, Shprej Trama. Gjithashtu dhe kryetari grupit parlamentar të Parti Socialiste Taulan Balla ka reaguar në rjetët sociale për këtë qështje ku thekson se kuvendi Shqipri si gërkon qeveris Shqiptare të mbetet plotësisht të përkushtuar për të ndihmuar drejtsin dhe identifikuar për për të gjitha krimet e kryera në ishë Jugoslavi dhe përsërit thirin e ti për të gjithë interesurit që të bashkëpunojnë me mekanizme në dërkomtar për kryrin e funksioneve të mbetura të gjukatave penale brenda juridikcionit e saj. Shqipëria shpreh vullnetin e palëkundur për të ndihmuar drejtsinë dhe mbështetur çdo përpjekje që synon të zbulojë të vërtetën. Kuvendi ka miratuar më njësë të një korik rezolutën e propozuan nga partia socialiste që dënon të raportin e këshillit e Evropës të vitit 2011 që akuzon të ishtë drejtusit e lartë të ushtrisë qëllirimdare të Kosovës për kry me lufte. Ndorko, kjo nismë është përshëndetun nga kreju partiz demokratike të Kosovës Memli Krasnici, cili tha se kjo është hapi i parë në rrugën e përbashkët drejt konfirmimit të së vërtetës, të drejtës e drejtsisë a i po ashtu kaftuar institucionet e Kosovës që ti përgjigjen këti rukëtim dhe të angazhohen në lobimin e miqëve në dërkomtar veçenërish në këshillin e Evropës duke trokitur në gjdo derë ku është e nevojshme. Vajzdojme i lajme të tjera. Kryministri Albin Kurti dhe Ministri Financave, Kuran Murati, dje vizituan një fabrik të prodhimit të stiroporit në Pozharan të vitis urt i theksoj se mbështetja nga qeveria je për rezultate konkrete të bizneset produese si në zhvillimin e biznesit, ashtu edhe në rritjen e punësimit. Jemi shumë të lumëtur kur shohim që mbështetja qeveritare edhe shtetërore je për rezultate të bizneset produese vendore dhe njëkosisht e shtënë punësimin duke ju falindëruar masës 2.1 të pakos të rinjallis ekonomike, është tuar për 25 numri i punëtorve në këtë fabrikë të cilës i dëshirojmë suksese edhe më të mëdha në të ardhmen. Këtu përshofim që ka pas gjerim të kapacitetet, ne si qeveri imi interesum që të mështesim produsit ta vazhdimësi, këtë kemi thonë dhe këtë po e bojmë, dhe pa tjetër që do të akini shtetin tonë edhe viteve dhe muajve në vijem, në mënyrë që të rritet prodhimi, të rritet punësimi dhe të rritet edhe eksportit. Nesër njës edicioni jubilari 20 i seminarit ndërkomtar për gjuhën, letërsin dhe kulturën shqiptare ku pritë të marim pjesë bi 100 seminaristë nga e gjithë bota. Drejtuosit e seminarit thonë se këtë vit do të shënohët numë rekordi pjesë marzve në 20 djetorin e edicionit, ndërkohë që seminari organizohë tashe 28 vjetë. Ky seminari, i cili është themeluar në vitin 1974, organizohet për studentët dhe studiusit e gjuhës, letërsis dhe kulturës shqiptare, por edhe për albanologjin në përgjësi. Bazuar në raportin e Institutit Kombëtar të Shëndecis Publike, për sëri ka filluar të rritet numri të infektuarve me COVID-19, në 24 orëshin e fundit, 2 persona kam dekur dhe janë registruar edhe 816 rastet të reja. Për rritjen e numri të rasteve me COVID-19, infektologët thonë se shkaktaret janë mos vaksinimi dhe fluksi madhi mërgjimtarëve. Pse po ndodh kjo, dhe pse ka ndodh kjo, pra ishte arshuja parë që vaksinimi dhe imunizimi në masë në vendin tonë nuk arriti 16,5%, nuk e ka kallohu mm -hmm. dhe është pricitave. Se dyte ju e dini arga nga ju thash qërshori, si të mas gjysme qërshori pas të mëjë korik, po edhe tash që po vazhdojnë e mergatës e qytetarëve talë atje që jetojnë që po vinktu në vendin tonë duke u taku në për restorane, darës ma hengje, tira, nuk tira. As një regull, as të distancës, as të jo, mbajtës në maskëve. Një donë një dënsi e madhe e qytetarve, një donë një grumbullimi qytetarve, uh -huh. një për a hengje, restorane, uh -huh. darës ma tira, një ambjën të të mbyllura, të vëndshme, e ka bo të vëndshme dhe më nërmalisht që më dojë kësë mundi, pra ma mirë të atë një pandimi a veç ka fillu po për hapet dhe të ju, shifin, ju shifrat e uh -huh. ditve të fundit, me ndoj këto nuk jenë shifra, këto jenë në vërtet këta jenë të smur të infektuar, pa. të cilë disa për tyre jenë edhe në hospital dhe për fatë të keshë juve dini, i ka dhe rastës që po përfëndoj me vdekshmeri ose mm -hmm. me fatalitet. Komuna i Prishtinës ka marrë vendim që nga nesër të ndaloj qarkullimin e trotinetëve, bicikletave dhe gjithë mjetëve motorike elektrike në përsheshet dhe hapsirat publike të kryqytetit në të cilat ka frekuens të lartë të këmsorve. 30 aksidente të trotineteve më automjete janë shënuar në 6 mujorin e fundit. Këto janë shifrat e ofruar nga policia e Kosovës, te kësa vetë aksidentet me këtë mjetë elektrik, logaritën të jenë shumë më të mdha në numër. Qarkullimi i tyre, vende pa vend në kryoqytet, kohët e fundit kanë ngritur shqetsimin e qytetarëve të cilët anë për shpejtësin të cilën e zhvillojnë këto trotinete. E kjo si pas tyre, uacenon të sigurin gjatë ecjeve sidomos në sheshin e Prishtinës. Gjatë ditës, Komuna e Prishtinës ka marrë vendim për ndalimin e qarkullimit të trotineteve dhe bicikletave dhe të gjitha mjeteve motorike e elektrike në përsheshet e kryoqytetit dhe hapsirat publike, në të cilat ka frekuens të lartë të këmsorëve. Kryetari për parim Rama tha se kjo urdhres do të hyjë në fuqi për i të hënës me 15 gusht 2022, dheri në votimin dhe publikimin e regulorës në të cilën janë duke punuar për të siguruar në barvajtje në qarkullimit të këtyre mjeteve, sa i përket sigurisë të qytetarve të Prishtinës, e veçanarisht sigurisë të fëmijeve gjatë ditës në sheshin e kryë qytetit, shihet që ka levizjet të tila. Se ky fenomen është prezent, madje në qarkullim me trotinet shien edhe fëmijet, madje edhe në sheshe ku ka frekuentim të malë të njerëzve. RTK ka raportuar edhe para disa ditësh. Kompania e rajonale u sielësit Prishtina ka njoftuar se të djelen për shkak të disa punimeve teknike në gypin magistral Badoc Prishtin pa, pa ujtë të pishëm do të mbesin Graçanica me fshatra, Hajvalia, Veterniku, Mati Një dhe Bregu i Djelit. Si pas njëftimi të sështunës, realizimi i punimeve të tila bëtë gjithë për funksionim më të mirë të infrastrukturës rjetit të u shjelsit. Në një asull me armë zjarin në Jeruzalem janë plagosur së paku 8 persona, vetëm pak ditë pas dhunës së fundit atje. të paktën 8 persona e në plagosur kur një i armatosur hapi zjarë në një autobus pranë murit për në qytetin e vjetër të Jerusalemit, njoftojnë zyrtarët e Izraelit, i dyshuar hap i hapi zjarë kur pelegrinët po këthejshin nga lutjet në vendin e shajt. Dy persona në mesin e tyre një grua shtatë zën janë në gjendje kritike për jetën. Personi armatosur fillimisht kishte ikur, por thuët se më vonë është dorzuar, Shërbimet izraelite të urgjensës thanë se personi armatosër kishte në shënjes të një autobus pranë varit të mbretit David dhe një parking makina është pranë murit për endimor. Nga sës autobusit, Daniel Kanjevski ka deklaruar për mediat lokale se autobusi i ti ishte plot në momentin e të shtënave. Mediat lokale po ashtu thonë se katër nga të plagosurit ishin antartë të sënjetës familje që po vizitonin Izraelin nga New Yorku, kurse autori i sulmet thuhet të jetë një palestinez banori Jerusalimit lindor. Sulmi vjen një javë pasi 24 persona u vranë në ripin e gazës, ku për 3 ditë forcat izraelite shënjestrua në dhecësit e gjihadit islamik palestinez, ndërsa këta të fundit hodhën më shumë se 1.000 raketa në Izrael është përmirësuar gjendja e shkrimtarit të njohor Salman Rushdi, pas si u godit brutalisht me thik në një njëngjarje në New York. Shkrimtari Salman Rushdi është larguar nga ventilatori dhe ka njësër të flasërish një dit pas ju godit me thik. Roshti, 75 vjeç, usulmua teksa fliste në një ngjarje në shtitin e New Yorkut dhe ishte në gjendje kritike. Agjenti i ti, tij Andrew Wiley konfirmoi lajmin për mediat amerikane, por më parë kishte thënë se autori mund të humbiste një sy. Roshti është përballur me vite të tëra me kërcënime për jetë për romanin e ti vargjet satanike të cilin disa mësliman e shojnë si blasfemi. Personi akuzuar për sulmi në deklarua i pa fajshëm për tentativen për vrasje të shtunën dhe pëmbahet në paraburgim. Hadi Matar, 24 vjeqar, akuzot se ka dalë në skenë dhe ka goditur me thik shkrimtarin të pak të ndjetë her në fityr, qap dhe bark, pas sulmit si pas Henry Riz i cili duaj të intervistan të shkrimtarin në nxarje, pësoj një lëndim të lit në kokë, a jështë bashkë themelue si një organizate jo fitim prur se që ofron strej për shkrimtarët e internuar në nënkërsnimin e persekutimit. Për para sulmit, Rushdi ishte gati të mbante një fjalim se si shtetet e bashkuara kanë shërbyrë si një parajs për shkrimtarët të tjilë. Në do që të, të orës një mbëdhjet për këto dhe zhvillimet e tjera të ditës, ju njojmë në edicionin e radhës e dherjat Hermir Pafshi.